Kam një pyetje, ju çfarë mendimi keni? A ekzistojnë Men in Black, pra njerëzit ose burrat me të zeza? Dëgjojeni me vëmendje. Do t'i tregoj një histori që lidhet pikërisht me një garazh si ky. Nuk është ky garazh, por do t'ja u tregoj. Pas vitit 1960, një zotëri kishte shkruar një libër. They knew too much. Kështu quhet dhe ai tipi quhej Gray Becker. Gray Becker kishte shkruar në detaj se çfarë mendonte për sa i përket Men in Black, pra burrat me të zeza, sepse ai kishte disa fakte të pakundërshtueshme të këtyre njerëzve dhe kishte mbledhur disa informacione pra të njerëzve normal që thoshin që këta burrat me të zeza ekzistojnë. Mirpo, në vitin 1964, një gazetar shumë i njohur në atë kohë, ishte një nga gazetarët më të njohur, ishte përpara garazhit të shtëpisë. Ai kishte mbledhur jo vetëm të dhëna nga libri, por edhe nga zotëria në fjalë, pra nga ky Becker. Dhe Albert, që quhej ky pra Albert Bender ishte gazetari, kërkonte që të bënte një special, një special, si mund të quhet, në televizion, duke mbledhur informacione të detajuara për sa i përket Men in Black. Dhe ai ishte vetëm fillimi. Por prisni pak, sepse ai kur ishte përpara garazhit të shtëpisë, shkuan Men in Black, pra njerëzit me të zeza, dhe e bllokuan, e ndaluan aty. Ai nuk tha më asnjë fjalë, nuk tha më as edhe një fjalë deri në vitin 2016 kur vdiq në moshën 94 vjeç. Pra u tërhoq nga gazeteria, bëri shumë pak punë, por nuk foli më për sa i përket studimeve për UFO-t. Mirpo që nga ajo kohë edhe të tjerë studiuan për sa i përket burrave me të zeza. Në çdo vend ku ka patur fakte të kontakteve me forma të tjera jete, me disje fluturues ose me alien, kur kishte të bënte me një dëshmimtar direkt, shkonin burrat me të zeza, shkojnë ende sot dhe takojnë këta njerëzit. Dhe çuditërisht, sa po takojnë nga këta, nuk flasin më. Pra, nuk flasin më për sa i përket çështjes në fjalë. Dhe unë do t'i thoshe juve tani. A e dini se ka fakte për këta, që këta burrat me të zeza ekzistojnë? E keni parë filmin Men in Black, apo jo? Dhe padyshim, ju duhet ta kuptoni. Sepse, pothuajse në shumë vende, pikërisht në për këto garazhet, kështu që po i tregoj tani, ka patur disa kontakte të këtyre Men in Black, ku disa prej tyre kanë një sjellje të çuditshme. Nuk flasin me emra, por me numra, qoftë përmjet tyre, por qoftë edhe për sa i përket dokumentave. Dhe ky është një nga misteret më të mëdha, që nuk është zgjidhur ende sot. Ju, çfarë mendimi keni për Men in Black? A ekzistojnë për ju? Dhe në qoftë se ekzistojnë, çfarë janë? Pres komentet tuaja që ta diskutojmë.